do të jetë një fushat ashpër, një fushat programesh, një fushat individesh, listash, apo do të shohim këto videot që sulmoj njëri tjetërin në për fushat me meme dhe me gjithë tjera? Si si e parashikoni? Në radhë të parë do të kemi një fushat me hile, jo të drejt dhe jo të barabartë. Ka filluar këj proces, ju ve shikoni se ne, zoti Milo, gjitha forcat e opozitës, nuk kemi të drejtën e zhvillimit të aktiviteteve politike në një ko. Për shkakt të kufizimit të nëmbjerë të pandemis. Për në situatën e pandemis. Dhe është normale. Të gjithë nuk e kanë këtë, ju edhe mjë dhe zëti milë. Por, në të njëtën ko, juve keni kërë ministrin, juve keni kërë e bashkis, juve keni kuvëndim, që në petë kumë e aktivitetit institucional, po zhvillojnë aktivitetet partjake dhe elektorale. Sepse, kërë e ministri vëndit, shkonë në objektet e rindërtimit, për ti inauguruar, për të adorëzruar qytetarve, e mirë kuptush kjo, mm -hmm. por nuk mba një masë kjo të thot Republika Shqipërisë, Krye Ministria, mba një masë kjo të thot Partia Socialist, të rëllullet e të rëndafilë. Rjedimisht, kjo është paralelisht fushat elektorale.